Me radhë se do t'ju përgjigjem po. Në këto kushte që ndodhemi, Partia Demokratike deri të dielën do të propozojë një emër për raundin e tretë? Ta bëj të qartë edhe një herë. Ne i qëndruam të gjitha detyrimeve tona sipas dokumentit. Filluam procesin identifikimit. Pala tjetër u tërhoq, po ta lexoni dokumentin, dokumenti është fare i thjeshtë. Nëse tërhiqeni, atëherë kjo do të dakordsi bie. Duke qenë se kjo dakordsi bie atë ç'do bëjmë ne? Megjithatë ne themi këtë gjë. Ky dokument, vlera e këtij dokumenti siç edhe ai e përmban, qëndron deri në momentin e fundit ligjor. Ora 12 natës, nëse ndron mendja, Ramës 12 natës jemi gati të mblidhemi të vazhdojmë atë dokument. Ka gjithë tjetë, dësë është... Do të hanën, do të merë një pjesë në sandë? Të lutem, Eugene pastaj Ermak. Zotë Elibi, e mbi qëfar kriterës janë për zgjedhur antarët për Komisionin për Reformën Zgjedhore dhe Territoriale, ku dukshëm në përbërin e të dy komisioneve, janë vetëm deputet cilët e temi kanë bështetur linjen e grupit parlamentar të drejtuar për jush, dhe ka vetëm një antarë të Komisionit të rritemi linjen. Jo, së është e vërtet. Do t'i shifni, që nuk ka kur far lidhje apo ideje të këtyre ndësive. Ja. Pjesëmarrja në komisione, në këto komisione të reformës, bazohet tek eksperienca, bazohet tek profesionalizmi, njohja që kanë për lëndën përkatëse, që nuk ka kur far. Shifini me kujdes, si në njerin apo tjetin, njën emrat të cilët kanë në të shkuarën e tyre nevoj, eksperiencen, që është e nevojshme, dhe së dyti, ka sigurisht edhe aftësinë për të bërë jo vetëm debatin profesional, por edhe debatin publik. Ju garantoj që s'ka zgjidhje. 21 plus 3 online. Kam një pyetje për Alibe. Ju nuk e keni sot mbështetjen e gjithë grupit parlamentar. Doni të kemi negociatë A rrezikojmë me përsëritjen e njëjtë skemë si me presidentin? Okej. Ju po thoni ju nuk e keni mbështetjen. Ky është një konstatimi juaj, ta quaj? Fakt, 52 deputetë Partia Demokratike, a i që ta ti ju online? Okay. Tëri, këto janë çështje, janë faktet të cilat i dim. Mbledhjet e grupit parlamentar bëhen këtu, dhe mbledhjet e grupit parlamentar bëhen si pas regullave të regulores e grupit parlamentar i cili përcakton pjesëmarrjen, kuorumin dhe vendimarrjen. Besoj këtu jemi të qartë, apo jo? Ja?